Mirëmjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme, të atyre që mbrin në studion tonë çdo mëngjes. Gazeta Shqiptare çelët me titullin Rrëfimi i Jani Zakës, takimet e mia me Shullazin, proces verbali, dëshmia në polici e 40 vjeçarit, Emiliano më thiri 2 herë, pronari parkingut, ja bleva Fatmir Sinanit për 300.000 euro, më vonë pretendoj që kushtonte më shumë. Shullazi më tha, zgjidheni këtë problem sa më shpejt. Doriana Bezat sjell më tepër holësi në brendësitë të Gazetës Shqiptare. Nga Gjensila Kodra vjen në kronika që sjell titujt premtonin punësim në Kanada, skem mashtrimi 5 milion euro. Në kërkim drejtoresha e agjencisë Ande LM, Luli Makashi dhe Ebia. Fenomeni piramid, bum denoncimesh. Policia areston 25 vjeçarin Klevis Reshka. Skema merrnin deri në 20.000 euro për person. Maskat i grabisin kambistit 180.000 dollar në Tiranë. Dëshmitari, motori e ruajti, kamerat nuk filmuan asgjë. Nazimja më kërcënojnë, grua e fiqirimuçës, më marrin me numër privat. Pas lirimit, akuza mes dy grave. Sali Berisha, Arben Froku u kap në Hollandë, policia e fshehu. Aleancë, Parti Demokratike, Lëvizje Socialiste për Integrim, pse jo, e vendos Basha. Nga Edi Rama, bëtojt artikulli me titull Shqipria dhe beteja për Brexit. Është një artikulli bëtuar dje në gazetën The Times, që ribëtojt me këtë titull në faqet e gazetës shqiptare. Intervista, biznesmeni, si më goditën me shkopa agresorët e mi në suktë. Raporti 2015-ës, kontroli lartë i shtetit, tatime dhe doganat, dëmë bugjetit 123 milion euro. Projekti Meta prezenton rrugën për Met Skrapar, merë fund izolimi. Pronarët në Tiran, emrat dhe problemet me dokumentet, regjistrat e agjensisë së trajtimit të pronave. Në brëndësit e gazetës shqiptare, sot është suplementi VIP Pages, faqet VIP. Nga kjo suplement veqohen tituit, 19 vjeqarja, si u përzgjodha të jem Sofia Ere e Arjan Çanit. Ledjo, ajo se kishte vëndin me tapi në zonë e lirë. Këtë janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama, deklaratat për 2015-ën, llogari bankare dhe kredi, pasuria 13 ministrave, zbardhen deklaratat e pasurisë së ministrave të qeverisë, sa fituan nga depozitat dhe pronat dhe të ardhurat që marrin nga bashortet. Grabiten me armë dhe maska 180.000 dollar në Tiranë. Dy punojësit të exchange sa për tërhoqën parat nga banka. Zbardhet denoncimi Nazime Vishës në polici, telefonatët kërcënuse nga djali fiqirimuçës, policia jep urdhër mbrojtjeje, reagojnë gruaja dhe djali fiqirimuçës, Nazimes i kemi lënë zotin. Rama për gazetën The Times, nuk ka konfederatë të Britanisë me Ballkanin jashtë bashkimit Europianë. Kompania Kupa Coca-Cola, emocioni e Euro 2016. Tenderët Basha flet me emra, janë 11 kompanit që morën 88 milion dolar. Dokumenti, rëfimi kampiones atletikës, si më ngacmonte Feqor Shehu. Një opinion nga Fatos Lubonja mban titullin Shullazi, të pasurit tanë dhe shteti. Nga Lek Tasi dhe Luka Qafoku, avantazhe dhe pikpyetit e mësimit të fesë. Nga Dorian Hatibi, diktatura e re, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shekulli, mashtrim me punësimin në Kanada, denoncimet, skem piramidale në ish blok, agjensia premton të viza punësimi për aplikantët, një i arestuar dhe dy në kërkim, dyshohet se mashtruan mbi 500 qytetarë, aktivitetit 12 vjeçar dhe reklamimi publik i mashtrimit, viktimat, paguanim deri në 20.000 dolar. Tiran, i merë bankës 500.000 euro me pronën e shitur. Dëshmit, grabitje në oborin e hotelit, dorzohen 180.000 dolar. Punojnësi i një agjensie këmbimi valutor është grabitur me armë sa po ka dal nga banka që gjendet brënda hotelit në Tiran. Autorët ikin me motor në drejtim të liqenit. Dokumenti, reforma në drejtësi, ekspertët e huaj rëzojnë propozimet e Partisë Demokratike.
një opinion nga Edi Rama me titullin është absurde të tërheqësh Shqipërinë në betejën për Brexit. Velipoj shkëputet nga dora e gjyshit, makina shtyp 10-vjeçaren që shkonte në shkollë. Komisioni hetimor, privatizimi ose SSH-s, të gjitha shkeljet e qeverisë Berisha. Kujtim Çako, duam rivlerësim për debit e pensioneve të ushtarakve. Kërkesa një ditë para se projekt ligji të shkoj për miratim në parlament, që historie e borxheve të mos përsëritet. Bashkim Zeneli, ish ambasador, në shtator 1998, Gjermania kërkoj izolimin e Berishës. Ish ambasador i Shqipërisë në Bonn dhe Berlin, kujton kontaktet me ministrin e jashtëm Gjerman, Kinkel, në shtator 1998, pas vrasjes së Azemajdarit dhe protestave të dhunshme të Partisë Demokratike. Rëfimi, 7 jetët kuqezi të kapitenit Lorik Cana, janë tituj të faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, zbardhen milionat, bashkëshortët më të pasur se ministrat. Grata apo burrat e antarëve të qeverisë janë ata që kanë bërë më shumë para në 2015-ën, sipas deklaratave të pasurive. Vetë ministrat deklarojnë ndryshime të vogla, ndërsa i gjithë kabineti qeveritar paguan kredi. Basha, 2.2 miliard dollar të vjedhura në 2 vite nga qeveria. Kryetari i Partisë Demokratike tha se 88 milion dollar tender u ka dhënë Edi Rama 11 miqve, ndërtuesve të vilave dhe bashkëpunëtorëve të tij. Ndërkohë që 91.6 milion dollar janë shpenzuar vetëm për zyra, makina, orendi, bileta avionësh për luks. Reagon Rama, bëmë baba të të ngjaj. Reforma në drejtësi, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, si zgjidhen gjykatësit dhe prokurori i posaçëm. Zbardhet dokumenti me përgjigjet që ekspertët e huaj të OBDA dhe Uralius kanë dhënë për të gjitha pikpyetjet që kanë palët politike për paketën e reformës në drejtësi. Ata vlerësojnë se kuorumi prej 2/3 i votave për të zgjedhur gjyqtarët është i pajustifikueshëm. Rudolf, të miratohet reforma në drejtësi, ndryshe humbisni disa vite nga integrimi. Nga Edi Rama, ribëtohet artikulli i gazetës The Times, është absurde të tërheqësh Shqipërinë në betejën për Brexit. Një opinion nga Brenton Kotori, mban titullin A është partia demokratike një partia djathtë? Nga Isuf Sheu, ushqimi si shkencë, jo rastësi. Nga Arman Shkullaku, armatosja nga Berisha dhe qarmatosja nga Ilir Meta. Ngërsh është cikli karikaturave nga mjeshtri Bujar Kapegjiu, këmbët e shpejta dhe faqe bardhë, mos u largoni, ju premtoj bashkëpunim dhe zero korrupsion. Tiran, kambistit i grabitën me armë 180.000 dolar, sa po doli nga filiali i bankës. Ngjarja ndodhi në hyrje të oborit të hotel Sheratonit në Tiran. Punoj si një exchange-i është sulmuar në momenti që po ipte në automjet. Dy autorët largohen me motor. Policia sekuestron kamerat e sigurisë. Dyshohet se autorët kishin DNA për lëvizjen e shumave të mëdha. Projekti që lidh skraparin me Përmetin, Meta, korridori i ri për jugun dhe juglindjen. Reportazh, guri i bardhë dhe gjurmët e gjalla të Pjetër Budit. Në brëndësi të gazetës Mapo, sot është suplementi ide, gjihadizmi, një revolt generacionale dhe nihiliste, Franca, Belgjika në luftë, ndoshta, por kundër kuj dhe kundër qfarë. Daeshi nuk nisë Sirian për të kryer atentate në Francë, në mënyrë që të shkurajoj qeverin franceze nga bombardimet. Daeshi mbështetet e një rezervuar të rinjë francez të radikalizuar, të cilët pavarësisht se shëndodhë në lindje të mesme, mbajnë qëndrimin e tyre. Është gjithçka që shkruhet në faqen e parë të gazetës Mapo. Gazeta Telegraf, skandali me inspektoratin e lartë të deklarimit dhe kontrollit pasurive. Hetojnë të tjerë, por nuk deklarojnë pasurinë e tyre. Institucioni kushtetues, si në qeverisjen e Partisë Demokratike, ashtu dhe në këtë të rilindjes, asnjëherë nuk ka deklaruar pasurinë e punonjësve të vet. Dyshime se ky institucion përdoret politikisht dhe denoncimet që vijnë nga shtetarët e kontrolluar prej tij. Akush është aleanca kombëtare ushtarakëve të Shqipërisë, si është dhe si duhet jetë projekt ligji për ushtarakët debitor. Flet doktor Kujtim Çako, hapi i paplot i qeverisë së rilindjes, ligje dhe akte diskriminuese që janë ende në fuqi.
dhe projektligji shoqatës Aleanca Kombëtare Ushtarakëve të Shqipërisë, përpara se të miratohet në kuvend. Projektet në jug, Ilir Meta, rrugë i jep fund izolimit të Skraparit dhe krijon një korridor zhvillimor me Përmetin. Taksa e dhunshme, dhoma e tregtis kërkon të marrë me koncesion shoqatat e ndërtuesve nëpërmjet gjobvënjes. Korrupsioni në universitete, arsimi lartë të shëmbushur me motra, vlezër, nipër dhe kushërin, shteti të nisë hetimet për rektorët. Nga Alfred Uçi botohet opinioni me titull Shkenca, Arti, Filozofia dhe Einsteini. Nga Aldrin Dalipi, Eurorajoni, Adriatico-Jonian dhe Turizmi. Të babëziturit e autoritetit rrugor, drejtori rrugëve në Gjirokastër haron krimet financiare me tenderat që janë zbuluar dhe nga kontrolli lart i shtetit. Ja skeda me 76 likuidime për punë të pakryera. Profesor Flamur Tartari, të panjohurat e doktor Osman Jonuzi dhe bashkëpunëtorëve të tij të shquar, që u përkushtuan shëndetësisë dhe mbetën edhe personalitete me shpirt kombëtar. Intervist me Keti Bashhysa, ja pse e titullova recitalin Mëkatarja, nuk kam arsye të pendohem për asgjë, pasi penduesit janë të tjerët. Mozaik dhe aktualitet, Pëllum Kulla, babalarët në poezinë e Petrit Rukës. Neki Dredha, Maman Saliu, krenari e Horës së Jugut. Vazhdon marrëzia në listat e sigurimeve, 2800 të vdekur vazhdojnë të marrin pensionet. Ja tet ushqimet që përmirësojnë kujtesën, luftojnë sklerozën dhe forcojnë zemrën. Politikanët dhe paparaci është rubrika që sjell vargjet me titull Do fitosh një vakt pilaf. Ushtria i humbi tanket dhe tani po humbet prap. Do ta shesin krenarin, avionët do kthehen skrap. Është diçka që shkruhet në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita qelet me titullin Replik me Kreun Bektashi. Gafat e babamondit me luftën antifashiste nacional shërimtare. Një letër në redaksi pas lëvdatave për një klerik profashist. Reagimi një grupi qytetarësh në Haxhi Baba Edmond Brahimajt. Kush ishte në të vërtet Kamber Pagria dhe bëmat e ti në Skrapar? Pse drejtusi Bektashinve gabon kur mbron qapin e Pagris? Arben Duka, un idioti, gjykata dhe misionari Lu. Vargje për 21 janarin dhe llagëmet e drejtësisë. Sa më e lartë gjykata, aq më i madh mullari i M pika pika. Grabitën 180.000 dollar para Sheratonit, pik pyetjet, kronika, detajet. Nga Fitim Çaushi botohet artikulli Një apel për vetmin fisnike të Limos Dizdarit. Deputeti Spartak Brao, kreu i Komisionit të Sigurisë, shtrohet në spital në Turqi. Prezantohet projekti për rrugën Skrapar Përmet, fundi i izolimit të kësaj zone. Nga Kosta Barjaba vjen artikulli Një përgjigje për Baltën ndaj Akademisë së Shkencave. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Koha Jon qelet me titullin Qend e Tiranës. Kryebashkiaku Erjon Veliaj duke falendëruar ndërtuesin Ram Gecaj për rrugën e re nga Muzeu Historik deri te Banka e Shqipërisë. Është kronika që vjen me një cikël fotografish në faqen e parë të gazetës Koha Jon. Segmentet e rindërtuara të unazës së vogël, të cilat lidhin bulevardin Zogu i Parë me kryqëzimin e rrugës Kavajës, si dhe pjesën te Nëntëkatshët. Forum, nga Edi Rama vjen në artikulli është absurd të tërheqësh Shqipërinë në betejën për Brexit. Nga Artur Zhej, mëkati i doktor Berishës. Nga Alban Abano, integrimi i Kosovës në Bashkimin Evropian dhe përfaqësimi i saj në botë. Një analizë mban titullin Kontrolli i lartë i shtetit dhe transparenca e hipotekave. Vizita në Austri, Manjani, luftë korrupsion për të ndihmuar biznesin dhe investimet. Inaugurimi, kryeministri në Divjak për shëndetësinë, me vështirësi, jo pa të meta, por në drejtimin e duhur. Infrastruktura, projekti që lidh Skraparin me Përmetin, Meta, kjo rrugë i jep fund izolimit. Opozita, Basha, 2.2 miliard dollar të vjedhura në 2 vjet. Vendimet, ja hapat se si u privatizua de facto stadiumi kombëtar Kemal Stafa. Aktiviteti, Klosi, shteti do të përkujdeset për familjet e fëmijëve në situatë rruge. Reportazh nga Vlash Prendi, në Lezh mes librash. Shëndetësi, edhe 3 ditë kohë për të pajisur me kartë shëndeti.
gurët në tëmth, më të rrezikuar personat që kanë kolesterol të lartë. Horoskopi ditës dhe fjalkryqet speciale të Koha Jon është diçka që njoftohet në faqen e parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Sot zbardhet pasuria e kabinetit e Edi Ramës. Ja sa ka ndryshuar llogaritë bankare, apartamentet dhe pronat e ministrave në 3 vite pushtet. Ametaj, Beqa, Agjinasto, Bushati dhe Harito ndër ministrat më të pasur. Gjosha dhe Klosi jetojnë me rroga në shtëpi me kredi. Zbardhen 74 partit fantazm, ja forcat politike pa adres dhe jashtë kontrolit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pritet çregjistrimi në gjykatë. Mark Nika, gjykatën e lartë do ta çojmë në Strasburg për 21 janarin. Rama mund të ketë heshtur nga presioni, mafia ka kapur drejtsinë. Dëmi 414 milion euro dëm ndaj shtetit. Komisioni hetimor për Çez kërkon dëshminë e Berishës dhe ish ministrave të tij. Sali Berisha, Arben Froku i arrestuar në Holland, Sajmir Tahiri bllokon ekstradimin. Ylvi Beqa nën hetim për pronësinë e ish hotel Volgës. Prokuroria bllokon pasuritë bankare të kompanisë arabe. Euralius dhe Obda të rëzojnë partinë demokratike, pranojnë organet e reja të drejtësis dhe emërimin me 3 të pestat. Skënder Muçaj, ndërtimet e reja për dëmtojnë arkeologjin, leja ambientit nuk mjafton, të pyetën dhe specialistët e trashëgimis kulturore. Një komend nga Ervis Meqëm ban titullin Striptizmi legjitimohet, racizmi ende tabu në Balkan. Nga Hyçmet Zane, Hilmi Seiti, generali mes Kassandrave, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Shqip në faqen e parë sjell titujt Volga, blokohen llogaritë e arabëve. Prokuroria shkres bankave për pasuritë e Saudi Brothers dhe të ortakut të tyre shqiptar. Shullazi duhet të paguante tetatime për aksionet që mori dhuratë. Partia Demokratike kule denoncoi, Rama e çoi te Tahiri. Reagon rektori, takimi ynë zyrtar. Kombëtarja e oligarkisë, korrupsioni, Basha, qeveria u dha tender 11 miqve të saj. Bashkimi Evropian, nëse reforma në drejtësi nuk votohet në verë, humb Shqipëria. Lu takon Bashën për drejtësinë. Nga Aleksandër Çipa botohet artikulli me titull Krimi politik i coptimi të pakicave shqiptare. Nga Fadil Lepaja, politika si zeja më e vjetër. 21 janari, familjarët, prova surpriz. Të afërmit e viktimave paralajmërojnë dërgimin e dosjes në gjykatën e Strasburgut. I njohim vrasësit. Fiks fare, rreth 180 vajza shqiptare bëjnë pornografi virtuale. Shoqëria civile nuk ndalet, tjetër padi për parkun e liqenit, kërkojnë pezullimin e punimeve. Tiranë, skenë si në filma, grabitën 180.000 dolar. Punojnë si exchange grabitët pranë hotelit të njohur, flasin dëshmitarët. Mashtruan 27 qytetarë për viza kanadeze, në kërkim 2 gra, Lule dhe Adela Makashi, dy shohët se ikën në Kanada. Intervista Lorik Cana, pas Europianit mbetën pranë kombëtares. Kapiteni rëfen për FIFA në karjerën dhe 13 vitet si kuqezi. Kultur, të gjithë me huqe, komedi homazh për Roland Trebiskën. Në brëndësitë gazetës Shqip, si gjithmonë është suplementi ndryshe. Kujtesa, haroni shpesh, jap se ju ndodhë. Në Europë, gjysmë e burrave me ADN mbreti. Kin, filxhani që kushton 10.000 dolar, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shqip. Gazeta Tema, prokurori 21 janarit zbohet dhe nga prokuroria. Një vendim kundër shkëlqim Hajdarit, ditën që u varos dosja e 21 janarit. Nga Merobaze, botohet editoriali me titull 10 arsye përse 21 janari duhet rihapur si çështje kundër Berishës. Nga Enkel Demi, botohet artikulli me titull Bythecët. Nga Edi Rama, ribotohet artikulli i gazetës The Times, është absurde të tërheqë Shqipërinë në betejën për Brexit. Investigimi, 180 vajza në Tiranë të përfshira në pornografi virtuale, fitojnë deri 2 milion lek në muaj. Rëfimi Gramoz Ruçit për raportit me Ramiz Alin dhe Udheqen dhe KPD-në e famshme të 2001-shit. Nikol Prenga, njeriu që paditi kryeministrat e 25 viteve në Shqipëri, dua t'i çoj në Hagë.
Nishani, 12 milion lek nga qerat e dyqanit dhe apartamenti. Në Ranzi, ata që më goditën duan të më marrin biznesin. Antena brënda familjes, fjalimi mulit para grupit parlamentar për dënimin e doktorit, janë tituj të faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta 55, qeveria që mbulon skandalin me skandal. Kokat e ministrave që do priten janë një mas gjysmake që s'do të mjaftoj. Njeriu që ka pranuar praktikën skandali mbulon skandalin, mban përgjegjësi direkte për qeverisjen e papërgjegjshme. Prandaj edhe Edi Rama do të përgjigjet personalisht, politikisht dhe juridikisht për të klim depresioni që po mbizotron në shoqërinë shqiptare. Kreu i opozitës, qeveria Rama në dy vite u vodhi shqiptarve 2.2 miliard dollar nga taksa dhe tatimet. Partia Demokratike gati planin për të nxjerrë ekonominë nga kriza. Basha, kombëtarja 11 oligarkëve vodhi 88 milion dollar me vendime e qeverisë. Berisha, po jetojmë në kohën e shullazit. Ish kryeministri Berisha denoncoi gjatë një interviste për News 24 ortakrinë e qeverisë me bandën e Emiliano Shullazit. Ai foli për përpjekjet e policisë për të pastruar provat që implikojnë kapobandën, si dhe për debatin që po zhvillohet lidhur me nevojën e shqiptarëve për të vetëmbrojtur përballë strukturave kriminale. Deklarata, në prokurori ka kriminel që shesin dosjet sekret. Partia Demokratike, ish rektori Dori Kule njoftoi Edi Ramën për kërcënimin e mënyrë konit nga Shullazi. Bylyk Bashi, Samir Tahiri përsëriti skemën e Durim Bamit, negocioi privatisht me krimin. 2015, kontroli lartë i shtetit dha 1590 masa disiplinore. Institucionet zbatuan vetëm 50% të rekomandimeve. Nga Floris Latina në rubrikën Kultur vjen artikulli Profesor Doktor Agron Fico me Shqipen në tre kontinente. Në rubrikën Forum nga Arbana Xhara botohet artikulli Marionetat Shqiptare të Erdoganit. Nga Mark M. Bidner, skenari apokaliptik për Hillary Clintonin. Speciale, 1913, viti kur Hitleri, Trotski, Tito, Freudi dhe Stalini jetonin të gjithë në të njëjtin vend. Një dosje nga Veli Hakej na çon në qendresën antikomuniste në vitin 1948, lëvizja në Gjirokastër, Korçë dhe Durrës. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës 55. Gazeta Ballkan, deklarimi të ardhurave mbi 2 milion, afati deri në 30 prill. Për 16.000 punonjësit të administratës, si bëhet plotësimi deklaratës individuale? Kush duhet të deklaroj të ardhurat personale dhe shpenzimet, çfarë përfitohet? Dosja 21 janari, bashortja e Ziver Veizit, nuk kam besim tek drejtësia. Djali Faik Myrtajt, kam prova që nuk kundërshtohen. Agjencia e trajtimit të pronës, lista e pronarve me mangësi në dokumentacion që duhet të plotësojnë dosjet, të gjithë emrat në Tiranë në proces verifikimi. Pasuritë e paluajshme, 70% blihen me kredi. Euralius dhe Obdat, mos prekni institucionet e reja. Replikat Basha, ekonomia në duart e oligarkëve. Rama, shpif baba, shpif çuni. Maskat në kryeqytet, grabisin dy persona me 180.000 dollar pranë hotel Sheraton. Lotaria Amerikane, fituesit e DV 2016-ës, shpallën datat e intervistave për muajin maj-qershor 2016. Një fejton nga Arben Iliazi mban titullin Ta bëjmë Evropën si Shqipëria. Nga Ilir Hilaj, pengesat e diasporës shqiptare. Nga Patrick Moore, Ballkani në Bashkimin Evropian, realitet apo utopi? Klubi Ballkanit, fajde për rufianët, është artikulli shkruar nga Mitro Çela. Frustrimi komunist në vitet 80, shqiptarët seks pas shkureve, buri poshtë grua e lartë që të përgjonte rrotull. Çifti francez Elizabeth dhe Jean-Paul Chamsey sjell përvojën personale. Këshilla mjekësore, ilaçi 5000 vjeçar që kuron sëmundjet e mushkërive, zemrës, tumoret e tjerë. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Ballkan. Gazeta Standard, ngërçi i konsumit. Shifrat për ndërtimin, 9.000 apartamente të pashitur, 22% e tyre të pabanuara. 70% e pronave të paluajshme të tjetërsuara janë blerë duke përdorur kredin bankare.
Banesat e pashitura ndodhen në bregdetin e Durrësit, Vlorës dhe Sarandës, ndërsa në kryeqytet në zonat periferike si Kashar dhe Linz. Ngjarja te Sheraton. Maskat grabisin me dhunë kambistin në mes të Tiranës, i marrin 18 milion lekë. Basha, zbardh denoncimet, 2.2 miliard dollar të vjedhura, 91 milion dollar për zyra dhe makina. Rruga skrapar për Meta, korridor i ri për zonën jugore dhe juglindore, mundësi për rritjen e turizmit. Vendi s'ka siguri, Berisha, nuk thasht armatosen demokratët, por qytetarët. Projekti i bashkisë, gjykata rrezon kërkesën e shoqërisë civile për pezullimin e punimeve te liçeni. Procesi gjyqësor, Froku, akuzat ndaj meje thashë theme, vendimi gjykatës, arrest me burg. Në Fier, degradon kisha e Shën Gjergjit, shkatrohen afresket. Një opinion nga Gëzim Lojdia mban titullin Shqipëria e epër me Edith Durhamit shkon në Itali. Studimet në Itali janë dokumentet dhe procedurat e aplikimit për vizë. Shëndet dhe estetik, si të kurojmë sëmundjet e zorve, ulqerën dhe artritin, janë tituj të faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Rilindja Demokratike, në faqen e parë sjell tituj 11 oligarkët me 88 milion dollar tendera. Në muajt e parë të këtij viti, nga 2186 tendera, 1596 prej tyre janë pa tender, janë me negocim të drejtë për drejtë. 71% e pazareve të qeverisë kanë shkuar drejt për drejt te klientët pa tender. Inkriminimi. Rama sistemon shullazin me qeli luksi tek VIP-at, qeveria në shërbim të kapos së krimit të organizuar. 2.2 miliard dollar vjedhja në 2 vjet. Berisha Ramës, vendin e ke në burg, i pashpres për vjedhjet. Ai është një kalpsir frike. Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim në minorancë pa bandat e krimit. Editoriali sotëm mban titullin Qeveria ka vdekur, roft vetëmbrojtja. Nga Besnik Alijaj, ekspertët e huaj për Tiranën, alibi për ndërtimet. Nga Petrit Kuçana, ministër të du mamin. Nga Bujar Vreto, si po mashtron balla me rrugët në Librazhd. Maskat me armë grabisi 180 milion lek pranë zyrës së Ramës. Blokohen llogaritë bankare të Beqes së Shullazit. Konçensionet merret në pyetje zëvendësi i Beqes. Goditet me druk kokës biznesmeni pasi u gjobit. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Rilindja Demokratike. Gazeta Integrimi, projekti rrugës skrapar për Meta, i jep fund izolimit të skraparit, mundësi zhvillimi për të gjithë zonën. Kryetari i kuvendit mori pjesë në prezantimin e projektit rrugor që lidh skraparin me Metin. Është e domosdoshme cilësia, duhet transparencë dhe konsulencë maksimale me qytetarët. Kryetari Bashkisë Skrapar, Nesim Spahiu, projekti një shtysë e madhe për zhvillimin ekonomik. Kreu i autoritetit rrugor Dashamir Xhika, cilësia dhe standardi i punimeve të rrugës prioriteti ynë. Një koment nga Vangel Tavë mban titullin Emigrantët duar që ndërtuan Shqipërinë. Panariti, përkraje nga anë e Bashkimit Evropian për zhvillimin e sektorit të peshkimit në Shqipëri. Ministri i Bujqësisë takim me kryetarin e Komisionit të Bujqësisë në Parlamentin Evropian, Paolo De Castro. Ministri i Drejtësisë, vizitë zyrtare në Vjenë me ftesë të homologut austriak. Manjani Brandstetter, Austria mbështetje reformave për forcimin e shtetit ligjor. Një speciale nga Melsi Labi, drejtori i Muzeut Historik Kombëtar, mban titullin Hadrianopoli, historia dhe arkeologjia. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Panorama Sport, shpërtheni Drizi, flamurtari në borxhe prej Gjikës. Administratori replikon me ish kryebashkiakun pas kritikave për humbjen. Pse nuk i paguan detyrimet Rajovicit kur i dhimbset ekipi? City dhe Reali dalin huq, Zidane, na mungoi Ronaldo. Gjermanët, Atletico Bayern, Pep, jemi më të mirët. Plani, Mercato e Verës, Partizani blindon yjet. Tirana, Mema kundër Ylli Shehut, Tirana nuk bën aleanca. Speciale, 27 vjet nga rekordi në Wembley, në Albani, ja e vërteta. Kosova fton mehën, fantazisti i hap dyert, me sfushori kuqezi flet pas ofertës së trajnerit Bunjaki, po e mendoj.
posteri Juves, titujt në seri, Skënderbeu sfidon Juventusin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport. Dhe kemi lezuar kështu dhe gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë në njëftojnë në numërin ton të telefonit 0522-302-53 për të sjellë këtu gjithë shka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetarë. Po më parë doftoja regjin të transmetoj një blog informacionisht të tjera, të rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.